Takimi ndërkombëtar Vllaznia Drita e Kosovës e ndoqi edhe një kryesi e zgjeruar e Federatës Shqiptare të Voleybollit me në krye presidentin Eri Brumi. Një vlerësim që Federata do të prezantojë të kisë dhënë këtij takimi. Absolutisht ne japim çdo takimi e vlerën e nevojshme, por ndeshja do të bëjë një rregullim të shprehjes ndeshje ndërkombëtare, ose janë ndeshje ndërkombëtare, pavarësisht se ne jemi dy federata të ndryshme, po jemi një kombë. Ndaj edhe misioni i këtyre ndeshjeve është absolutisht ndeshje pa diskutim, ne kisha përbatut, por gjithsesi për dalë ke qëllimi i këtyre aktiviteteve që janë shumë vlazërore dhe miqësore midis nesh, dhe ajo që është më e rëndësishme është shkëmbimi eksperiencave ku dhe voleybolli kosovar po jep tempin e tyre dhe në arenat ndërkombëtare. Dhe me çfarë pam sot në pallatin e sportit ka qenë dervishe, interesimi, entuziazmi, dhëdhëria së pati të ndeshje, duke se Shkodra gjithmonë ka pasur tifoz dhe cilët kanë dhënë japin dhe entuziazmin e tyre ndaj qëllimi i të gjitha këtyre takimeve absolutisht është që rikthimi i sportdashve në fushën e voleybollit është edhe një katalizatori punës tonë i madhës të cilat na kënaqen dhe jemi në rrugën e duhur për të vazhduar me aktivitete sa më cilësore të këtyre niveleve. Liga Qesh Kastiloti, kryesisht për ju po ja arrin qëllimin, është viti i dytë që fillon? Është viti i dytë, vjet neve ishim pasi në kohën kur e startuam ishim në kohë shumë të shkurtër dhe e bëm me nga dy ekipe, por java e parë unë besoj se ja ka arritur qëllimin, siç e thash edhe në pyetjen tuaj të parë që qëllimi i këtij aktiviteti është një dhe i vetëm për të afruar të dy voleybollet dhe dy federatat tona dhe të shkëmbejnë eksperiencën dhe miqësinë midis tyre. Faleminderit edhe një herë, faleminderit edhe juve.